dhe mirë se vini në këtë javë të re në përputhen. Kam përshtypjen se jemi të gjithë në studio me energji shumë pozitive dhe si çdo ditë do të jemi bashkë me ju, me të gjithë protagonistët tanë dhe sigurisht Marian Konon. Përshëndetje. Patjetër, përshëndetje Bora. Vim pas një prime në fakt Arian që kishte shumë ngjarje. Disa histori u përmbysën, disa të tjera rinisën. Është e vërtet, shumë ngjarje të ngatruara, kishim të dielën përpara pushim, që të kthjelloheshim pak ide dhe të nisim javën me ide më të qarta, sepse ndodhën tëra ato gjëra që nuk i prisnim primin e të shtunës në mbrëmje. Dhe pikërisht në fakt me ato ngjarje do ta nisim edhe puntatën e sotme, të paktën në pjesën e parë të programit do të fokusohemi te disa momente ato më të rëndësishmet e ndodhura gjatë primit. Siç tha Ariane, këtë të hënë vimë ide më të qarta, kështu që mund t'i diskutojmë më mirë të gjitha ato që kanë ndodhur në prime. Por fillimisht ju ftoj të gjithëve të merrni nga një Golden Eagle të bëjmë gëzuar. Golden Eagle shitet në afër 30 vende të ndryshme të botës. Sot Golden Eagle është prodhuesi më i madh në Ballkan. Përveç suksesit në biznes, drejtuesi i kësaj pije energjike ka themeluar edhe fondacionin humanitar Golden Eagle, dhe që nga viti 2015 kanë ndarë donacione me vlerë mbi 1 milion euro, duke dhuruar aparatura për spitale, duke ndërtuar shtëpi për familjet në nevojë dhe duke ndarë bursa për studentët në Kosovë, Shqipëri dhe në Maqedoni. Ndërkohë, në këtë pjesë të parë, siç thash, do të ndalemi tek disa situata të primit. Fillimisht do të ndalem tek Laureta, e cila në një moment të caktuar la studion pas një debati me Arian Konomin. Më pas rrushja e ndoqi pas Lauretën, edhe sot të dyja jeni këtu në studio për ta diskutuar edhe një herë atë moment. Përpara se ta nisim diskutimin këtu në studio me të gjithë, dua të ndjekim një insert, të shohim situatën edhe një herë të ndodhur në studio, por edhe në prapaskencë si ka reaguar Laureta. Kthehemi pas pak. Unë të Alisja asë kush nuk e ndaloj, asë nuk e thamë pëse ti delë apo nuk delë. Mu më kam betë hatri se kjo nuk ka respektu dhe kjo e pruni situatën që t'ja përmendi une gjitha nga fillimi. Tu si duhet të respektonë të? Pjesën e rushës, po, pastaj jam të lutem. Aja ka thënë rushës që në fillim pa bërë takim që duhet të dalë me Astridin. Po, jo, jo, ka pastaj pastaj e përdori edhe Samuelin, jo, vetëm pakas. Nëse më do ishit si Samuelin do përdorë. Po, ti se ke edhe eksperiencë me gjykata. Nëse do ishe në një gjykatë, dhe i thoshe një frazë, një frazë të tillë, një frazë gjykatës, kështu që flasim këtu mrena studio Arian Konomi. Nuk të jepte më asnjë lloj gjë. A nuk kam nevojë të ngjoj absolutisht këto gjëra siç ka thut ti, gjykatën edhe gjonat çka mund mund të më tregoj. Po ti na e ke thënë, këtë gjë se. Jo, mos ma përmend më, okay? Po jo, pra po them si funksionon. Vazhdoje më ti pa zotin, e marr zotin në mëkë të fare. Është vaje, më tregu mu gjykata. Jo, po më ndohet gjatë në pika adopta që më të qytë jashtë dhe të edhe atër, kur ta preki unë në pikit opte, a pse bone, pse këthera. Po jekë mërë pas zotë, se smina me ty asë të kërkan. Ku shjeti mu mi për mund më gjykata dhe gjonat? Më përri, jekë pas zotë, se si avljena asë më më marrë me ta. Rikujtuam edhe njëherë çfarë ndodhi në prime-in e së shtunës, por transmetuam edhe këto pamje që ishin ekskluzive në puntatën e sotme se si e ka përjetuar më njëherë pas daljes nga studio Laureta të gjithë situatës. Si fillim dua të të pyes Laureta, pse zgjodhe të lije studion? Fakti Bora, se unë jam kohë shumë e vetëdijshme për çka jam ardhur dhe për çka u është bë fjalë. Mirë, po është diçka që nuk mundesh me vazhduar më prej aty ku mdhem. Dhe jo vetëm unë, po është çdo kush, aq më pak Arian Konomi, më ka një mosh më madhore, është një person që ka të kalu në më shumë, për të mi provokua dhe më prunë këto pika. Unë nuk i di nenët, nuk i di gjukata, atë kam pas punë me gjukata, po s'kam pas asë një faj për të gjukata. Nuk të thashtë unë që t'ishe në faj. Arian, të lutam, kështu që është diçka që çdo kush, kërë të i kalon një situatë tjilë, nuk ban t'i prekesh edhe t'i sulmosh aty ku nuk ban.
thjesht. Nuk di si ta shpreh, si ta komentoj, po prej teje nuk e kam prit fare. Çfarë nuk prite? Të paktën një situatë tillë më ma... Të paktën të pjesa e gjykatës ki nevoj pëse bisedojmë, se unë këtë qështje e kam diskutu, dhe nuk du ta përmendi, edhe aqë ma pak dirisa ti vazhdojnë e përmendë më gusë me një pjesë që te e ti ke pas pun me gjykata, ke pas edhe ti edhe shumë tjerë këtu që kanë pas pun me gjykata. Nuk ka sens në fakt përmendet kjo si pjesë. Pra ndaj më lëndove dhe nuk deshta me agravu të situata më tej, me marë shumë e shumë personale si që ke marë dhe ti herën e kalu në gjonë që nuk e kanë pas fare me ty, dhe ti e ke marrë personale, kështu që bora tishtë atë dalë jashtë dhe që të sonë kaqë. Me të drejtën jam pak e ngarku në psikikisht dhe... Po e ngarkuar për qëfar? Lidur me këtë situat, apo ka diçka tjetër? Po të mirë. Ti e femën e fort, ti ke përballu gjitha. Qoje kryet në altë, edhe vazhdo për para. Laureta. Qka u konë, u konë, tashti ti di ku je. Kreno me këto që je tashti. Laureta. Dhe mos lejo kur me të nënqmu kërkush. Ti e din të kalu në tonë, që ke po. Laureta, unë e di që kënë e ngarkuar gjatë gjithë kësaj periude, këto ditë të paktën edhe në javën që lam pas, po nuk di, dua të di nëse mund të ndash me të gjithë nëse çfarë po të shqetëson realisht. E kuptoj që mund të ishte edhe një koment nga Arjan Konomi që nuk e ke pritur mirë, por për mos të lënë edhe të gjithë barën atje, nëse ka diçka tjetër, mund të ndash me ne? Jo, Bora, nuk ka asë një gjatë, thjesht ajo pjesa që e kam kalu, një diçka që jam fajsu me fajnë e diku tjetër, pa bo asë një gjakë, shtu që nuk e pse me vazhdu me preke dhe me bë që nuk e pata për atë në kuptim. Se pjesën e gjykatës e fundi farë, unë nuk jam marrë me gjykatë, marrë avokatë, edhe s'ka pas diçka që ta dione për gjykatë, kështu që thjesht unë pengu në ato fjallë të Arjanit. Jo, nuk ishte, pavarësi se ishte nga të smuse, a ishte ta shumë, nuk ishte i qëllim që të të lëndonte. Po kush ka pasur eksperiencë me gjykata që mund të pëket edhe eksperiencë civile? Jo, Arjan, unë e kam pasur me gjykata, po unë e kam pasur me një person që është gjyku me fajin e ti, unë jam fajsu dhe fundi fare, gjykata nuk është, unë e kam prit vendimin dhe vendimi jem është pafajsia jem. Kështu që me vazhdu edhe ti, mrena studjes, më ngacë mu, unë nuk e di si me vepru me ty. Ke pas eksperiencë dhe mu duke sigur ishte shëmbulli më i sakt për të bindur ty dhe argumenti më i drejt për të bindur që në rast se shqirtohen fjale njëri dhe fjale tjetrit në momentin që ekziston një fakt, gjdo gjë tjetër bie dhe rëzohet. Kjo ishte qëllimi im. Zakonisht njerëzit që kanë eksperienca me gjykata, me avokat, janë më të përgatitur dhe më të informuar se sa pjesa tjetër, do më thënë, e njerëzve që ndoshta nuk kanë pasur. Situata, Arjan, varet me qëllë situata, Arjan. Sepse është ka diskutuar me avokat, është marrë me avokat, dhe di që një gjë e thëmë, o të bën fajtor, o të bën të pafajshëm. E kupton një situatë për parë. Kjo ishte ideja ime. Nuk ishte as pak për të kujtuar ty të kaluarën, sepse e kaluara jote ne kemi diskutuar këtu, dhe unë kam thënë që ti e ke i ka përcyer të kaluarën, dhe të kam thënë që je një vajzë me karakter të fort dhe dëshmon, dhe më vjen mirë që e ke pranuar të kaluarën tënde, dhe diskuton për atë, e kam pranu vetëm në pjesën, unë të kaluarën ime nuk kam bë asgjë, Arjan. Nuk hyja saj, nuk më intereson mua, edhe si ku të kesh bërë. Nuk është pranesa jo, thjesht është që kam ndodhur me një person të gabuar që, deri sa një person i til, mashtron dhe shtetin, të një femër është diqka komplet në dryshe. Nuk më intereson, edhe si ku njeri ju të këtë mashtruar shtetin, nëse kryen dënimin që është saktuar aty, përfundon çdo gjë dhe njeriu është i barabartë në shoqëri me gjithë të tjerët, edhe kur ka faj. Ky është koncepti im në lidhje me këto gjëra. Dhe të kam përgëzuar se kam kujtuar që ti e ke kapërcyer
këtë gjë, po me së shikoj, ti nuk e ke kapërcyer akoma. Të thashë një vajzë me karakter që të regon personalitet, ta ka thënë dhe të erdi shumë mirë kur ti thashë këtë gjëra, po ku të përmën një fjallë proces, dikush, nuk të vjen asë pak një qështje historiese dhe të prejk aty edhe vazhdon prejk, normal se është jo normale dhe nuk më e kaloj. Se unë këtë qështje ja kam diskutu dhe më shumë e vedishme dhe ti vazhdon prejk aty, normal se mu më pengon. Se kemi shumë gjona për t'i diskutu më rena studios, edhe mi analizua Arjan Konomi, ja sa që po. Te pjesa jeme se që kam prit nga jasht, ja se bëra, gjithë tu janë nga jasht, ja edhe kanë, dhe si të kurti edhe si tjertë, kanë gjora nga jasht. Ja unë bëra gabim, si kurti e si kur tjertë, ato thua e këtyre tjerve, se unë s'ka ardhur këtu të dalin televizor dhe të gjithë dashurin televizor, si që ke ardhur ti. E kupton, jemi pozita të ndryshme. Çdo kush ka një pushkë kanë më të kaluar prapë more, ai shef se prapë more personale nga ana jote. Ty djegin gjona të se merr gjeneral edhe i përket të tjerëve. Po normal si jemi të barabartë, ç'do thot ajo? Ti je njëri, un jam njëri. Ti ke një pjesë analizës dhe un jam këtu për një dashuri dhe dashuria sot për sot. Dëgjoj. Në të drejtë ajo ka eksperiencë Arian. Nuk jemi të barabartë. Nga ana njerëzore patjetër jemi të gjithë të barabartë. Patjetër nuk diskutohet. Jo, nuk kemi një opinion. Së mund t'japi mendime shumë më tepër. Dhe për gjithë shka që ju ndani, të shokët dhe personale këtu në studio. Të mbetemi të ka jo që u diskutua në prime, pa kaluar në gjërat e tjera që jemi të gjithë të barabarta, në pozita të barabarta. Pra, Arjani mund të thotë diçka që prekesh, por nuk do të thotë që edhe ju të gjithë studio mund të thoni edhe opinionistit për jetën e ti personale në studio. Jo, dhe asë nuk e diskutova, thjesht unë nëse ti dëgjon fjalën proces, këtë tutje në jetën tënde reale, çfarë do thotë, do kesh këtë lloj reagimesh? Dhe e di si është e mira jote që ty ta përmendin këtë gjë, sepse unë mendova që ti e ke kaluar dhe ti e ke kapërcyer këtë gjë dhe ta quajta forcë karakteri dhe forcë personaliteti, po ti nuk e paske dhe të bën mirë ty se psikoterapi që ti të ndeshesh me këtë gjë dhe ta kapërcesh, po të thuash si që ta thash unë, po e pas kam gabuar kur ta thash. Jo, jo, që kjo është e kaluara ime. Unë kam pasur një gjë dhe unë kash e momentin kur vazhdon me a përmend, normal që e përjeton prap një të ngjarjen, të lutëm. Se i përshamon me të ndodhë diçka keqe, më ta përsërit dikush se të ka ndodhë kjo gjë, normal se vjen apet një energji e keqa. Nga e kaluara jone nuk shpëtojmë do të kur, dhe në që fse keni ardhur të në televizion, për të fshehur të kaluar në tuaj dhe për të vënë kushte që kjo do flitet, kjo s'do flitet, është atë bëjni në shtëpi tuaja apo ku të veni tjetër. Mua nuk më vendos kushte njeri se qarë do them edhe qarë nuk them. Unë nuk po vendosi kushte, po unë po ta them televizion edhe e din dhe ata që kam punuar në televizion. Konomi, por, nëse vini në televizion edhe doni të gjeni dashurin apo keni arsye të tjera, nuk e di, nuk po ju kësaj çështje, pranojini gjërat që të thohen këtu publikisht dhe nuk mund të vendosni të thoni këtë do e themi dhe këtë s'do e themi. Kjo na pëlqen dhe kjo s'na pëlqen. Jo. Edhe ti si po mendon se unë çështja jam e keqe nuk do të dalë pas? Jo, tek të paktën nga ana ime, pastaj për tjera bëni gjë. Shkoni për të dhëluni ku të doni. Jo, nuk mund të them unë atë që të pëlqen ty. Dhe Arian, atë të pëlqen, të thuash bravo Arian dhe je njëri shumë i mirë dhe të duash shumë dhe kush të pëlqen të kthesh. Jo, Laureta. Të kaluarën, e jo për vetëm të kaluarën me prekë deri me një pikë. Hajtë ta provokoj Lauretën sa po agravon ose apo si po shkon si situatë. Kjo nuk më duket normale. Unë e kam lë. Nuk duhet ta përsëriti, nuk duhet njerëzit të ma thojnë. Kjo është të gjitha. Kjo është të gjitha. E po pse nuk i shpëton dot jo këtu në nuk e kam fjalë, po dhe jetës tënde nuk e për të shpëtuar kur. Ndaj çliro nga kjo gjë se i bën mirë vetes tënde. Unë jam rregu dhe jam dëshiruar me këtë gjë. Duhet edhe një gjë tjetër që nuk ishte aty në backstage kur unë po shkoja në për dhomat. Atje dëgjova që Laureta bërtiste me të madhe, e tregoi unë kush është Arjan Konomi dhe ja them unë se kush jo, është Arjan Konomi. Jo, Arjan Konomi më duket se ka marrë personalisht me mua dhe çdo gjë. Kemi bërë një debat tjetër ti më vajz. Dhe thoshe u bërë ti Arjan Konomi, të thuashe u bërë ti. Tani, çfarë do të thoshe ti për atë? Mund ta thuash tu publikisht në sy të gjithë publikut, po e patë kurajo të thuash ti më Laureta që ta tregoj unë se kush je ti Arjan Konomi. Tregojnë që kush jam unë. Une, derisa po, vazhdon të prekës edhe më prek me një pikë, personalisht, normal se edhe une do të preki edhe do agravojnë situatat që
Kush është Arjan Konomi të më pengoj mua në diçka të kalunja jeme? Jo, nuk po bëj presionin ndërruar. Po as nuk e lejoj presionin ndaj dikujt tjetër të më prek mua. Nuk të bëra presionin. Jo, dhe të më preke, më zotni. Nuk të bëra presionin. A nuk e di se ku prekesh ti? A nuk e din, jo, gjithë e din këtu. Nuk e ardhur këtu me një listë fjalësh që s'duhet i ti përmendi. Jo, jo, je aq i logjik, shumë dje, aq i zgjut për ti kuptuar. Je aq i logjik, shumë dje, aq i zgjut për ti kuptuar këto gjëra. Tani ke në një gjë për thëmë për mua të atuash, ose mbyllë e gojë njëre mirë, edhe të vizohë që të dhe për mua të në për koridore të ke umuritur si një femër e pa edukat. Unë e pa edukat, që dhe këtu pa edukat ndullë në Arjan Konon. Ti e pa edukat që përtet koridore dhe Top Channel të atërgojë mëse kushe Arjan Konon. Po, normal, se dhe isa më prej këti mua dhe unë e të tregojë ty se... Po, nuk vija aty sepse nuk... Nuk jam që të vitë të diskutoj. Arjan, këtu diskutoj për emisionin, unë kam diskutuar me Astritin, për Astritin ti e ke marrë personale. Dhe unë kam marrë gjithë Arjan Konomi, kam kërku falje se nuk ka qenë për ty. Ti dhe unë bashkë. Po ti po jarron fjalët edhe gjonat se po ndodhen. Po si do të çojmë rregull si bëmë mua? Është mendimi jo. Se nuk i ha. Je je më shumë me provoja dhe në rregull. Ke një fodullëk, një vetkanaqësi dhe një ashtu të vetë ndjer për veten tënde që të bën të thuash dhe këto gjëra, po me mua nuk të shkojnë ato gjëra. Ndaj ti të shkruaj unë nuk i lejoj këto gjëra. Nëse arti do t'ju lejoj. E kam marrë shumë personale, kam kërkuar falje se ke thënë. Jo, nuk është. Nëse nuk pranon kur ka një opinionist që komenton, mos hajde një program televiziv. Po, edhe opinionisti duhet të di deri ku duhet me komentua dhe çka duhet me komentu. E jo të vazhdojmë me pjesën. Mira, do të ishte jo të pikë të qetësoni më tepër, sepse po ja mirëmbajmë akoma më tepër diskutimin. Ti arriqet gjithaj pastaj jo, po se kjo fjala proces nuk po pëlqen mua. Jo, më do ta them. Biles si tani e tutje do ta them akoma më shumë. Që ta ka përcesh ti. Mendimi jot është, jo, as nuk du, sidomos nga ana jote nuk du ta ka përcesh. Shikoni, e di që kjo është një situatë shumë e vështirë edhe për konkurrentët, patjetër që është e vështirë të jenë pjesë e këtij programi, të përjetojnë gjithë emocionet e tyre, të ndajnë jetën e tyre me studion, por edhe me një publik të gjerë që ju një. Patjetër që secili prej jush është shumë i fortë që ka ardhur në këtë program edhe përballet me gjithçka ndodh këtu. Por nga krau tjetër nuk duhen gatëruar të gjitha pozicionet që janë në këtë program. Pra ju jeni, keni ardhur të gjithë, jeni bërë pjesë e këtij programi për të gjetur dashurinë tuaj. Por nuk duhet harroni që ky program, dhe ju e dini edhe më përpara, ka një drejtues, ka një autor, ka edhe një opinionist. Pra secili prej nesh nuk mund të flasë në mënyrë specifike për këdo nga ju. Për sa kohë zgjidhni ju vetë bëni këtë histori personale tuaja të publike. Kështu që në këtë pikë të jemi tjetër, Bora. Unë ashtu siç flas në mënyrë si më vjen, ndonjëherë dhe teproj, ndonjëherë dhe egzageroj, jam edhe pak emocional dhe flas. Ama nuk jam si puna jote që flet këtu dhe hiqesh si e buzëqeshur, si e sjellshme dhe kur del nga studio e hakrresh si si një jetë dhe duke kërcënuar, duke bërë shantazh. Kjo je ti, Laureta, kjo je ti. Kam gjetë të bërë shantazh dhe të buzëqesh. Si kulmi, kulmi i femoriteti dhe kur del jashtë bën si bish. Po, ti, e kam sërëzisht. Se bën si bish, unë edhe bish jam tu. Edhe këtoj e për vetën dhe me jam bish. Nuk ishte dhe ta ipni. Po ashtu bëme se Ulluret, Ulluret e bërtet edhe me sa ke fuqi në kokë, do më thënë, që s'kemi parë do njerë sa ka qëlluar një jetë femra që të bërtasin dhe të urrasin ashtu, po, dhe në situata më të vështira nuk kemi parë, jo për një fjallë që të në emision televizion që të nga bështi atje në për unë nuk ulli kokën, unë nuk ulli diçka kur të mprejke dhe më djek mua, unë s'ulli kokën, jo të ti po të askush. Mund të alëm këtu këtë diskutim sepse kemi edhe gjërat të tjera për diskutuar në puntatën e sotme. Do të kalëm në një hapësirë të shkurtër publicitare që edhe tonët këtu të ulen të qetësoj gjithçka për të vazhduar me pjesën tjetër të programit. Jemi rikthyer sërish në studio dhe do të vazhdojmë të mbetemi tek përputhja Prime i ditës së shtunë, duke qenë se ka patur shumë situata të cilat kanë vazhduar të zhvillohen edhe në prapasken. Ishte moment tensioni, mund të them mes Filloretës edhe me Vlanit, por jo vetëm kaq, ishte patë tensione edhe me vajzat e tjera të programit për shkak të disa komenteve që tipo bëje në përballje, kryesisht me Efin, e cila duket se u prek më tepër dhe reagoi më tepër në atë situatë. Megjithatë nuk përfundoi gjithçka vetëm në studio, duke qenë se ne u shkëputëm për një hapësirë publicitare, Filloreta në ato moment nuk po ndihej mirë. Ne do të shohim çfarë kanë kapur kamerat e prapaskenës nga Filloreta pas publicitetit.
vje shumë kesh nëse unë këmë thonë një fjallë pa duhur, nuk është kanë asë njëherë qëllimi që unë me lëndu një femën. Dëshira jemë është shumë që unë më kanë imazhi një femënës forë edhe du që këtë femënët më bërë shumë të forëta. Gjdo së fitë tjetër se këmë përbalu vetë. A më kam qefë që gjdo femënë si unë më bërë shumë e forëta dhe pse këtë moment ka zdova vetën shumë dopë. Po drina se nuk je keq nëse lëndohet një femën. Një falë. Florita, ti po dritesh, sy ti kisha me lotë, qëfar të bërit të ndihesh aq keq? Mu më bani me vlani më ndi keq, se më nu imazhin tem e shdri poshtë, ai do të mu krenu edhe mu më respektu mu në atë mënyrë, edhe unë ndjeva vetën shumë keq, edhe mu më vje shumë keq nëse une e lëndoj një femën ose tham fjallë që ka nuk duhet, se jeta na përballon sfidat ndryshme. Duke cilë me të që po më thua në fakt të gjithë peshën po jalo me vlanit, më bëri me vlanit të ndihem keq, po nuk po merë ndoshta përgjegjësi të them në këtë lloj forme për komentet që bëre që u prekën vajzat e tjera. Që është ashtë edhe vetë, unë kërkoj falje edhe Efit, nuk është qëllimi që unë me lëndu. Lundem pak të lutës, atëherë, se lutëm është tani? Për thamë tani se në qatë moment nuk e ndjeva vetën mirë dhe u desh me marë vetën, u desh ku. Kishe momente, kishe mundësi të kërkoj e falje dhe momentit, nuk e bërë. Jo, nuk e shë momente. Okej, ju në desh ku me marë, unë kur ti ndje gjonat, du mi thonë ti reagove në qatë moment, kënë shumë sene për një moment. Po normal që unë mund të reagoje, sepse dhe ti tishe në vënditin të reagoje më tepër se gotët e tjera, për faktin se unë kam të mbëjme me vlanin, kupton, dhe ti po i drejtojesh a ti për vlerat e tua. Nëse ty nuk të prejkë, që e reagove po? Jo, kush taj që su prejka? Po këtë po të them që normal që u prejka, sepse unë kam të bëjme me vlanin, atë loj pike, a isha unë tema e diskutimit në një farë mënyre, që këshu normal që unë jam e para që do prejke, normal që dhe gotët e tjera, dhe prandaj unë reagova. Reagova sepse unë mendoj se vlerat një riu duhet t'i tregoj dhe jo t'i japi zë me fjalë, duke ofenduar të tjere, duke ullur të tjere. Ti nuk e japë zë korë. Unë e kesh përbalje me to, e ti umunove atë mu përzi. Ja, e kuptoj që përsëri, po mirë, ti përsëri, po e hasë kajnë të ndë. Po unë e kërkova falje, 2 herë, 3 herë, dhe 100 herë e kërkoj falje. Kundo e falje personale, unë apo dhe gotët e tjera, po flasë unë për vete se qëfar dhe kisha dëshirë, nëse realisht dhe e ndjeje, por nuk e besoj. Thjesht po mundohesh të justifikosh vetën, por jo, nuk kam nevoj me justifiku, unë i di, prapë, unë e qëndrajmë vlerat e mija, unë e kërkoj falje nëse ku në nëqmu gjdo femë. E ke në nëqmu, e ke në nëqmu, e po prapë, unë e kërkova falje, qka po do më shumë? Apo do në të ashti më da mush me lula? Jo, a mund të bëj një pytje Filoreta? Ishte një shprej Filoreta, po flasë të lutëm. Pa tjetër, po, në ma që më të gjoj, këtu jam. Mundem të të bëjnë një A mund ma specifikosh dhe të ma përkëthesh, sepse nuk e kuptoj dhe shumë mirë të termin sponsora. Nashta nuk është Efi, nashta është dikush tjetër. Jo, nuk po flasë për Efi, po flasë për vetën time personalisht. Ti the, Mo mërmenja që ka posë femna që ka ndosh ma shumë pitina. Po të pyet Mikela personalisht për vetën e vetë. Ti the, nuk dua sponsora si ato. A mundet ma shpjegosh këtë që do të thotë sponsora si ato unë, si ta marrë këtë nga ty? Po, edhe a i ka thonë do sene që ka femra jo, që ai, flasë unë. Unë e përgjigjna që shdu unë, ti do shumë ngu muë. Përgjigjë për femrat, edhe këtë reagim të lutëm ose bëse për të flasë shumë qëtë. Unë e reagoj që shdu unë, ti nuk mund të shpikë kërkisë që shme reagoj. Është e drejta ja, unë me thonë mendimin ashtu që shë mendoj. Ti shumë i bënë, por problemi që ndihë. Edhe atëherë lutëm këtë foli, unë e lem të kry. Tani vazhdo të se është rëshej respekti. Po mirë, në regu, ideja është me vjani e ka bërë. Kaj sa ju lutëm se po jitë nga dega në dek. Tu bëj një pyetje nga Mikela, cila është përgjigja jota? Me vjani ka thonë që edhe në takem që ka pas femna, që po dojnë kushte ma shumë. Unë i tregova atina që unë nuk po du kushte, unë e ku marë këtë. Një sekund. Unë jam të folë, më respekto. Unë e ku më thonë, unë nuk kam të dosh kur fa kushte. Unë e vëtu veç sinceritetin tanë edhe dashnin tanë për ato ku mardhë në këto. Të lutem, respektoj e këto. Oke, djenë donë të tonë në rion, pastaj në ta? Ishte një shprej që the, unë jam kalic, që përkëthejt unë jam bretresh, dhe nuk jam si ato që e kanë ka një punë.
Kjo nuk është me vlerë. Jo, jo, nuk, jo, ato një punë. Çdo femër do të më vlerësu. Çfarë do lloj pune ban? Jo, e ke keq kuptuar. Çfarë do lloj pune që për respekt dhe çfarë sa bën do prove mua. Patjetër, urdhno. Ti thoe në pjesën e parë thoe që u bazove tek me vlani, për fjalët që ta me vlani që kanë kërku kushte. Tek një pjesë tjetër thonë jam mbretresh, jo si ato që kanë punë, unë kam senat, unë kam gjëra të mira, domethënë. S'ka nevojë për mua mbështetje askush. Kush nga këto pas ka nevojë mund mbështetet dikush tjetër ose kush nga këto pas ka nevojë. Unë nuk e di, ato e ka thon ai, me vlani ka thon jo unë. Ti e the. Nuk e di. Po mirë, ti e the, ne nuk dëgjojmë fjalën. Ka një moment kur ke gjithë print, ke këtë princesh përpara, po nuk besoj se kishte ta unë. Jo, ka lidhje as me. Ama unë nuk e nënçmoj çfarë do lloj pune që bani femën. Ai apo ne se është punë me nder, hallall ja vaj edhe secili njeri do të më ditë vlerën e vet, domethënë po bën diçka për veti. Ti thjesht po du më ditë atë. Ai do të sqaroj mjaftu shumë mirë. Se ku do të dalë? Ajo mund të jetë shumë vajzë mirë, po e ka një farë mentaliteti që e mendon veten pak më lart se vajzat e tjera. Sepse jeton në Shqipëri. Për shkak të ekonomisë ndoshta. Për shkak të shumë gjonave, nuk po specifikoj, thjesht e shoh që është veten shumë më lart se femrat e tjera. Okej, okay, njerëz dina smuna. Ajo diskutoj atë ditë që kam dëgjuar nuk më ardh, nuk më erdhi mirë për gjithë këto vajza, edhe sidomos për gjithë vajzat në Shqipëri që përpiqen edhe punojnë. Nuk mund të vish nga Zvicra me prepotencë që të tregosh që un jam më mirë se këto, sepse nuk po blej një mall në pazar, po lufton për dashurinë. Kur luftohet për dashurinë, luftohet me të gjitha mënyrat se si duhet të dashurosh. Edhe këtyre vajzave do t'i kishe kërkuar gjithave falje, jo të shikoje feedbackun se si, domethënë negativ që të erdhi dhe pastaj të vish edhe të thuash që më vjen shumë keq, dua të mbështes femrat e tjera. Unë e mendoj pak më ndryshe situatën e Filloretës, si nuk ka pasur një diçka me vajzat konkrete, por pavarësisht se e shprehur keq dhe lë të interpretohet edhe merr nuancat të tilla, por besoj që ajo ka qenë një nevojë që ti të shprehë një vetëmbrojtje ndaj asaj pozite pak të poshtëruar që u ndjeve aty në debatin me Mevlanin. Kam përshtypjen ti duke mos pasur dhe eksperiencë televizive dhe të situatave të tilla, nga që ke pak kohë këtu, biseda që bëre me Mevlanin, ti do e kesh përjetuar shumë keq dhe të është ndjerë vetja, sikur ishte një vajzë që s'të përfilte djali për cilën ti kishe bërë këtë sakrificë, dhe mbi të gjitha përveç këtë sakrificë, do më dhe që ke ardhur këtu në Tiranë, ke ndryshuar pak jetën tënde dhe mbi të gjitha që shikoje tek ai një farë indiferentizmi dhe përveç indiferentizmit, por edhe një mënyrë sikur ja kishe diçka borx. Tër kjo sjellje me Vlanit mendoj që ty të kanë bërë të ndihesh shumë keq, e poshtëruar në një farë mënyrë prej djalit që ti pëlqen dhe ka qenë një farë vetëmbrojtje për t'i treguar atij që un jam një vajzë e pavarur, se s'ke pasur gjë me vajzat e tjera dhe kushdo vajzë të ketë pasaj mënyra tjera është çështje e saj edhe jo jotja, dhe ke dashur tregosh që jam një alamet vajze, jam një vajze e bukur, jam një princeshë që pse më vlerëson, pse nuk më vler, nuk më vlerëson, po më trajton në këtë mënyrë. I bie kur më bë mua në prime ajo gjë, unë të çojsh atë thaja jam e mira, jam mua nuk do më kishe justifikuar kaq bukur. Ishte një pozitë shumë e vështirë. Kur do ta kisha thënë nuk do ta analizoj kështu. Fisha u çdo nga neta kishte thënë nuk do ta analizoj. Mirë, nuk dua të mbetem në këtë pikë sepse në fakt foli kjo zysha ime tani. Jo, nuk jam zysha, gjithsesi, Mikela, sepse ke një puntat shumë të bukur në fakt, sepse në puntatën e sotme ishte planifikuar që gjithçka, e gjithë puntata të ishte në funksion të Mikeles edhe Erionit, si çifti i deklaruar dhe çifti i mirëfillt që ne kemi këtu brenda në program në fakt, por situatat e primit ishin të zhvilluara edhe në prapasken dhe ishte e nevojshme që të ndaleshim edhe në këto pika, sepse deri në primin e shkuar pastaj do të shkonte shumë vonë për të sqaruar të gjitha këto. Por nga tani deri në fund të programit do të jemi të fokusuar tek Mikela edhe tek Erioni, të cilët në eksperiencën e tyre në këtë program çfarë nuk kanë kaluar, do thoja unë. Por e keni gjetur forcën në këtyre gjatë gjithë kohës tek njëri tjetri, sepse ndoshta për kraj njëri tjetrit është forca juaj më e madhe për të përballuar gjithçka që ka ndodhur këtu. Megjithatë, ne jemi shumë kurioz të dim se si e kanë parë familjarët tuaj, duke qenë se familjarët tuaj janë ata që janë të përfshirë në çdo situatë. Vërtet jeni vetëm ju fizikisht, por familjarët tuaj janë gjithkohës duke ju ndjekur, duke dhënë opinionet e tyre dhe ndoshta duke vuajtur po prap njësoj si ju çdo vështirësi që ju hasni në program. Përpara dy javësh në Prime Mikela pati një surprizë me video mesazhe nga familjarët e saj, por sot duam të shkojmë akoma më thellë. Sot duam të shohim tamam reagimet e njerëz
prej familjarve të tua, mund të them kështu, prej një personi shumë të veçantë për ty, që do ta kemi sot në studio. Sot në studio do të kemi Gjyshen e Mikeles. Si lumir, Pakën, si lumir, sot. Shkon edhe Mikela, edhe Rioni për ta marrë në studio. Jaku për e cilin edhe Mikela, edhe Rioni. Për shëndetje të gjithëve. E ja njërë të afër me e dhe pastaj dhe i për shëndetje të gjithë. Arjanit Borës. Hajde u gërë të gjithë. Për shëndetje të gjithë të në qikushit që nga qikojë. Ju falenderit shumë për ftesën. Ne jemi kaq të lumtur që ti ke ardhur sot këtu. Ne do të flasësh nga ti. Edhe teksa e shohim Gjyshen e Mikeles që afrohet Arjan studio bëhet akoma më e bukur. Vjen ajo ngjësia familjare. E vërtet. E vërtet pastaj Gjyshet. Të gjithë kemi të ndjesim për Gjyshet, patjetër që po. Për ne. Unë të falenderoj shumë njërë, do ullem kështu vetëm për të të tëngë, të falenderoj shumë që sot ke ardhur në përputhen, që pranove ftesën tonë, edhe me gjithë se për ty ishte e vështirë që të vije sot fizikisht këtu, gjithë se si u tregove me njëherë shumë e gatshme dhe e pranove ftesën. Faleminderit shumë. Ju falenderit edhe juve që në ftuat, kam ardhur të ju respektojnë, të ju përshëndes të gjithëve, se jam plak e vjetër, kam ardhur dhe për hatrin e mbesës, sepse e dua shumë, edhe e kam rritur vetë. E kam pasu edhe për një tje rritja, po edhe kënajtësi që më dzirë të gjithë më gëzitin. Ti kesh me jetë, ti kesh me jetë. Si ka që Mikela një trazovaqe? Mikela ka qenë shumë e mira, po është rritur me dashuri edhe me përkëdhele. Se unë kam 10 fëmijë. O, ti, kam dërojnë. 5 vajza, kam 5 djenë. Oke, tani. Po të energjinë, ja ta përës dhe këtë energjinë edhe që është këshu vulkanike, në një erë edhe tërbojnë. Do këtë gjarë nga ana e të jëmës, se ju duke një më të qetë nga babaj, njërës më të shtruar, më të butë. Jo, Mikela është shumë e zgjuara, Mikela është e shkolluar, Mikela është e zonjë vetës, Mikela nuk afronë ta prekin kush, ta thujen kush, i ben balë vetës sej. E kemi parë të në fajt, e kemi parë të gjithë. E kemi shumë të nënare për te. Sa bukur, shumë shumë bukur kjo, por babit i kam gjarë. Dua të të pyes njerë, Erionin e kishe takuar më për para, apo sot është hera e parë, vetëm në televizor e kishe parë, apo e ke takuar Erionin? Po, po. E ke takuar? Televizor. Vetëm në televizor? Po, televizor vetëm. Nuk jeni takuar asë njerë, sot është hera e parë. Jo. Po më thua e pak, si të duket Erionin, qëfar djali është? Kure kam përkyrë syte asaja, ne të pëlqyre kemi. E gjyshe është në kohën, është moderne. Po, tani se nuk mund të jetë ka ishi mirë, me vërtej e ka pëlqyre Mikela, gjithë shka duket shumë e bukur kështu, po ti duke e parë nga televizori, ndo një vreti edhe ke pasur për Erionin. Ke pasur ndo njerë, ndo një vreti, ndo një kritik, të thoje, këtë djali nuk më pëlqen se bëri këtë me mbesën time. Shiko, ato të shqiti nga, pa mos patur bebate nuk ka rezultate. Pa, ty të shfarë nuk të ka pëlqyre që të kam betur kështu në mëndje? Nuk më kam betur asë një. Nuk të prish qep në na. Nuk kam rejtje. Oke, mirë. Po, që në fillim fare kure ke parë që Mikela ishte në përputhen, të ka pëlqyer direkt Erioni, apo si fillim pendu një nga djemët e tjerë? Edhe i thoje Mikeles, këtë djali më pëlqen? Ngus, bura, ngus. Ja. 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 Isha me mendimin e mbesës. Oke. Oke, mirë. Edhe një pyetje të fundit kam, ndo një djali tjetër që ka dalë në përtakime me Mikelen dhe ti ka shtënë ti, Mikela, kë nuk bëm për ty. Kë të qoni, jo, nuk bëm për ty. As behet fjalë. I ke thënë?
Nuk i kam thënë. Nuk na e ka thënë as këtë, nëna, nuk na zbulove asnjë gjë, nëna. Mirë, okay. Vetëm të them të drejtën. Jo, patjetër, patjetër. Po mirë. Arjan, do shkëputemi vetëm për pak publicitet dhe më pas do të kemi kohën e mjaftueshme për të ndenjur me nënën e t'i bëjmë të gjitha pyetjet që kemi. Publicitet. Jemi këtyr sërish në studio, na e ka zbukuruar studio nësot gjyshja e Mikelës, të cilën e kemi këtu për të marrë opinionin e saj nga afër, se çfarë mendon për këtë lidhje të Mikelës edhe Erionit, por edhe për të na zbuluar gjërat të tjera për Mikelën. Për shëmbull, nëna, na the gjithë këto fjalë të bukura për Mikelën, po një vretje nuk e ke fare për Mikelën? Fare, asgjë. Fare. Asnjë gjë të keqe nuk ka Mikela? Flet ndonjëherë më shumë se ç'duhet për shembull. Për mua se gjyshe e ndjen që nuk ka. Po ku ka gjyshe që thot vërejtje, edhe kur bërtasim prindrit, gjyshe është gjithmonë që mbron edhe mbështet. Kështu ndodhet edhe në familjen tuaj, besoj. Mikela, edhe nëse mami dhe babi ka një vërejtje për ty, është gjyshe që del në mbrojtje. Prandaj ti ke sjellur njeriu në duhur sot këtu, ha? Po ku vërtet ndonjëherë kështu në televizor, ulni zërin e televizorit apo ndroni kanalin? Jo, thot, tut ja bëre mirë. Nuk vërtet, ë? Mikela, vërtet atje ku nuk e shikon ti nuk hecë mirë puna. Edhe bërtet. Ta shi, puna i ka këta. Edhe bërtistin ju, edhe bërtistin ata. Po këto vajzat e sotme, si kur si janë mësi ato... Vetëm duhet të them një prosi për to. Si po tjetë mundësia, po tjetë mundësia. Që ta mbani pak e nati, më t'i thyeni po gocat. Se i kemi pik të dobë. Kjo ishte për ne gocat e gjitha. Nëna, tani unë duhet të pyes, si e ke parë ti programin në përgjithësi, sepse po themi mënyra se si funksionon këtu në përputhe, ndryshon shumë nga koha juaj. Këtu shohim vajzaj që dalin me djemë të ndryshon dhe me zi vendosin për një djalë në fund, që të martohen, të kryojnë familje. Që me ndoni për këtë brezin e ri që funksionon kështu? Shqyrë t'i herdi kjo kohë, për të rejat, edhe është e një qoni bukur, edhe me përkjen për brezin tuaj, se mua babaj më ka martuar 13 vjeqë. Më ka dha një burë 30 vjeqë. Kur kam vatur të burri, më dukaj që kur të vinjam, më najnë fest, më najnë dasën. Nuk me dhe vërë se do vinjat e burri. Kur vajta atje, kur hyri burri, u përplasa në natë cepën e në cepë muri tjetër u trema. Kur ma tregon kështu, them edhe unë vërtet shqyqyr që kanë ardhur këto kohë. Nuk ishte kohë mirë. Ke të drejtë kështu se që kohë shqyqyr. Nuk ja këte një do të babaj, se babaj të më këte shqyqyr në atë kohë. Asë në e nësë asë kujtë. Po mirë, dakor, ti ke shumë të drejtë, jam dakor me ty shqyqyr që kanë ardhur këto kohë. Po tani këto vajzat sot sigur nuk dinë, asë të bëjnë të qepin një gjë, asë të regulojnë një gjë, asë të... Si që bërni vajzat më përpara, që jepni në shpis drejtim me gatime, me pastrime, me qëndisje, me qepje, me varfërit të madhe, dhe mbani gjitha ta fëmi, si që keni mbajtur dhe ju në atë kohë të vështira. Këto sot, sigur, e kanë mëndje vetën të vishen, e të kësi të duke mbukur. A, shë ta këte nena për digjen. Po. Në atë kohë, nuk kishte të dilnin për jashta, të pinin kafe, nuk ishin dyqanët, asë një lojë gjeje, kishte vetëm copa, do t'i menjme më shtëpi, do mësonim, do një mësonim, t'i tjepim. Dakor, po atë ju dini të gjitha, po këto nuk din fare nga këto. Po pra, po këto po tregon. Këto vene qenë të gachme. Po burri të pranon sot, këshu pa ditur, pa bërë një gjë, pa... Po edhe burri nuk i ben ato që i benin burrat e parë. Dakor, jam, tu ma mbyll e gojën. Oke, mirë. Ne do të vazhdojmë të rrim bashkë këtu, por tani dua të ndalem pak tek Mikela edhe tek Erioni, sepse rrugtimi juaj ka qenë shumë i gjatë këtu në përputhen, por avash po vjen edhe fundi i këti rrugtimi. Unë jam shumë e lumtur që ju keni gjetur njëri tjetrin fillimisht, por do të kemi sigurisht edhe për gjatë javës. Akoma më të lumtur jemi ne. Akoma më të lumtur për cilën pjesë?
Po që kemi gjetë njëri tjetrin që për i vjen fundi. Okej, por ju nuk keni një takim të mirë fill sot, por do të keni një takim këtu në studio për të marrë edhe njërë atë shijen e gjithë eksperiencës që keni patur në përputhen, sepse si që tash, po vjena vash a vash fundi i rrugëtimit tuaj. Kështu që këtu do të kemi një takim pa minutash të përcaktuar. Ju do të flisni sa të doni me njëri tjetrin për gjithë rrugëtimin, për gjithë momentet e vështira që keni përjetuar këtu në studio me njëri tjetrin, por me një kusht. Në këtë takim tuajn, askush nga ne nuk do të flasë nëse ka diçka për të thënë, përveç nënës. Nëse nëna ka një vreti, diçka për të thënë, për të ndërhyrë në takimin tuaj, do t'a bëj. Okej? Okay? Për ndryshe ne mund të flasim qatë dëmë. Qatë dëmë ne dhe nuk ndërhyrë as njeri. As njeri nuk ndërhyrë. Përveç nënës. Përveç nënës. Okej, okay, mirë, sa të më bëhet vendi gati për Mikelen edhe për Erionin, unë do t'ju jap disa informacione. Credo Finance, kompania e kredive të shpejta për individet, vjen me risin më të madhe këtë kohëve të fundit për Shqipërinë, i cili është aplikimi online që do të thotë ju mund të merrni paratë tuaja direkt në llogarinë bankare, pa lëvizur nga shtëpia, lokali apo dyqani ku ndodheni. Kështu për çdo gjë që doni të blini, nuk ju duhet asgjë tjetër përveç se telefonit tuaj dhe kartës së identitetit. Aprovimi i kredisë dhe transferta e parave në llogari do të bëhen brenda vetëm 15 minutave. Për ata që janë gjithnjë në lëvizje dhe s'kan kohë të mbajnë radhë, kjo është zgjidhja më fantastike, por ka edhe më. Deri në datën 31 maj të gjithë ata që marrin kredi për herë të parë te Credo.pikal do të përfitojnë të gjitha kreditet e tjera me një këst falas. E kuptoni, 3 muaj merrni sa herë të dëshironi dhe prapë nuk do të paguani asnjë interes dhe asnjë komision. Për çdo kredi me një këst që do të merrni gjatë këtyre muajve do të ktheni aq sa keni marrë. Kjo është një ofertë të çmendur, mos harroni, vetëm në Credo.pikal. Ndërkohë, Mikela Erion, mund të uleni. Oh, thank you. Wow, çfarë pamje e bukur. Kemi bërë ndonjëherë takim 4 minutësh na? Plot. Këtu në studio. Duket se jo. Nuk e di. E di që e kena bën në fillim. Kështu pa kamerë. Ta 4 minutësh po, a 2 minutë. Jo, ajo ka qenë audicione, por që 4 minutësh s'kemi pas në një herë. Ani ku pas me tjera, në plot. Okej, gjëja e vetme që s'do më pëlqej këtu kjo. Gjëja që ke pas me të tjerat. Pas kom pas shumë, ja. Në kujdes e ke nënën aty, qa flet. Po se dhe 5 muaj me ty nuk kanë qenë bukra shumë, jo. Pse shatë ka mërziti mas shumë ti? Hajde fol shpërë. Hajde, hajde shpërë. Qa më ka mërzitur, i kam harruar, a shmi ju në ke bërë të ndihë kohë. Kush i ka harru? Ti i ke harru? E, ca. Ja, ja, se s'ka harru, asë i gjodi, le, mos rajnë. Shiko se më kujtojnë kur në cehem është gjë tjetër, po kur jam e që ti arroj? Gjë pëse si arroj të i ki qitha dhe problem të në arroj. Kisë arroj nësë gjë. Si u deshten, sa u deshten, dhe i të fotoja parë që bëmë. Shumë interesant, ha? Po, kishe bërë foto me gjitha vajzat këtu përveç meja. Përveç të e. A si ta bëne pas taj për foton e parë? Jo, ka qenë biseda e parë në backstage. Biseda e parë në backstage. Pasi i kam thënë dikujt këtu në studio që do i qelloja me shuplak. Po të pranon të në takim. Po të pranon të në takim dhe ti. Dhe fillove muen të ngjyt në grushta, aty bam, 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 me unë thash tjerëve me një shpull, mu në grushta dhe s'po mjep takim. E ma dhe. Po të vlejten ato grushtat. Po. Lemoj me në dherën e parë kër më zgjodhe në takim, edhe bora u qudita. Kërë ledzoja dhe maj me si sot, Mikela zgjatë Erionin. Edhe i thashëm, po, mu. Pas taj gjonat në rrëllëdhën, si që rrëllëdhën. Atë ka pëlqyre, më është me në takimin për zemë? Po, ka është një nga takimat më të bukra. E vizitova për zemë për herë të parë, piva uj në Prizren. E, në përshë, atash. Që ka vërtet legjenda uj. Legjenda uj. Dua të më thuash dy momente. Më të bukurin që kemë me mua dhe më të hidhurin. Më të hidhurin që jam dje... Kesh. Që më kalon hidhur. Momenti, seriozisht, momenti pianos, pasi momenti kënë e fillu më bashkë, ishte shumë diçka ndryshe për mu, pasi unë isha, edhe pse kishte vajza tjera, unë isha i fokusum të ti, edhe pse se kisha thonë. Momentin kur pash skenën e pianës,
edhe takimin që pata atëherë, e mendova tani çdo gjë sigur nuk është e vërtetë. Niva veten kështë po më shfrytëzonin, po më në atë aspekt po më shfrytëzoje. Pastaj edhe unë fillova me ato të mia, tu përdorë do, e tu dal me do. Okej. Po kjo ka mua abet, nësë ka vesh tash, kjo ka mua abet e sot e 5 muj me abet. Okej, aha. Dersa... Momenti më i bukur? Momenti më i bukur? Uf, që të dash? Ja nësi të në në tërtur. E puta, mena! Ty, momentet më të këshia, se të buka e di që të këmë banë shumë. Momentin më i... Nuk kam një, kam shumë. Ke shumë, e di. Do them dy momente më të këshia. Do thoja 10 momentet më të këshia. Do thoja dy momente më të këshia. Ma merë menjen një në cilë është. Njëri është një prime që patëm një përbalje bashk dhe u qove kërceve me dika tjetër. Dhe dyta është momenti kur thashë dua deklarohem për ty që nuk e prite mirë dhe the që do largohem. Këto është në dy momentet që jam djerë vërtet shumë kesh. Dhe rishë sa ja, më i bukur, edhe këto kam shumë. Një gjë që është më e bukura për mua, është kur shoh zë dashuri i Falkokës. Aty knaqem dhe them ja ka vlerë çdo gjë. Deklarimi jot, se dhe puthja. Dhe sa shumë keni për të kujtuar me njëri tjetrin, pa fund momente. Shumë. Pavarësi se disa mund të jenë të bukura, disa të tjera më pak të bukura, por janë shumë kujtime që ju do t'i keni gjithmonë me vete edhe kur të mos jeni më këto. Po, po. Uroj që kur të nxehem, mos të filloj t'i hapë puntata të këshia. E vërtet edhe kjo. Ka dhe puntata të mira, kështu që ja këthej. Ja ulluni, ja ulluni. Mikila, e sa po kuptoja nga ky takim juaj, në le të gjithve në fakt të kuptonim që ti sajrë që bësh me nerva me rionin, filloni numëron gjithë shkat kej që ka ndodur këto, a? Arja. I numëron, i numëron. Edhe është e keqa se ka shumë për të numëru, kështë që e fillon. Pa, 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 pa. Nëna, një puthje në buzë. Mikela i Erioni u puthë në buzë në një studio ku e shojnë miliona njërës dhe parateje. Këtë dashuri edhe këtë puthje e paqin të përheqme. Unë të falenderoj shumë vërtet që sot ke qenë me ne dhe na e zbukurove këtë studio me komentet e tua, po na e ngrohe të gjithve në fakt studio. Faleminderit shumë. Edhe ju ju faleminderit. Faleminderit. Jeni shumë të mirë. Jeni mirë, zë. Jetë një emision shumë të bukur, që shikojnë gjithë bota edhe kënaqem. Faleminderit shumë, faleminderit. Njërë, energji shumë të bukur kishem në studio këtu, ku ishim të fokusuar në fakt tek Mikela edhe tek Erioni, por edhe me komentet e gjyshes të Mikeles e cila erdi enkas për të sot këtu, duke të reguar gjdo gjëtë mirë për Mikelen, si që thashe dhe pak më parë Mikela. Ne gjëtë vogël të kishe nuk e tha, se nuk kam shënda ish fmi mirë, ndoshta e kam mërzitur shumë kër kam shënë e vogël, se gjyshe jam ka rritur, por që asaj detyrojëm jetën dhe i detyrojëm kjo që jam sot. Sa e bukur kjo. Ndërkohë po vim në fund të programit për sot, një program dedikuar më së shumë të pëthem, të pak të në pjesën e 2 dhe të 3 të programit, Mikeles edhe Erioni, duke qënë se rukëtimi i tyre po afrohet fundit të themi. Kështu ishën në prime do të kemi momente shumë të bukura me ju të dy, ku do tjetë edhe momenti final për ju të dy që do të largoheni përfundimisht nga përputa. Nuk kam emocione që sot. Se qëfar do të ndodhë në prime, vetët të të parë... Mos uzini dherë të shtunë në pajtën. Jo, jo, kam... E kanë treguar që ti edhe pajtojnë shumë shpetë në fakt me njëri tjetëri. Në unë emocionet i kam që sot nuk e di se qëfar në apret në prime-in e së shtunës me Mikelën edhe Erionin. Vetët për të parë. Nërkoj ju urojt i gjitha mbrëmjet e këndshme, bashkët që jemi nesër. Natën e mirë.